janë bërë 9 vite nga vdekja e zëvendës komandantit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës për rrafshin e Dugagjinit, kolonel Avdullah Babalija. Familjar, bashkëftar e zyrtar të kuvendit të komunës morën pjesë në homazhe për nder të figurës e komandant Babalis. Komandanti I brigadës 137 Gjakova të UQK-s, Agron Kreziu e vlerësoi lart kontributin e bashkëftarit të tij në zonën e Dugagjinit. Sot kemi ardhur për kulemi dhe ta ngushëllojmë edhe familjen Babalia, po gjithë bashkëftarët dhe gjithë qytetin e Gjakovës, sepse më të vërtet kemi humbur një oficer, një ushtarak shumë të mirë, kemi qenë në zonën e Dugagjinit, ku ka përurë në shumë vende në Dugagjin, po ashtu edhe në qytetin e Gjakovës. Kreziu tha se Avdullah Babalija përveç në luftë ishte edhe njëri I mirë e shok I dashur, që kontriboj pas luftës duke ndimuar në funksionimin e vendit. Vazhdimisht ka kontribuar për qytetin e Gjakovës, asë njëherë nuk është ndaluar prej luftës edhe pas luftës duke punuar në të mirë të komunës Gjakovës, por edhe në tërë Kosovën. Më të vërtet kështë shumë punë edhe pas luftës, sepse është duhet të mirët me menaxhimin e situatës pas luftës, si që dim që ka qenë Gjakova kalor, pa kështë dollur nga lufta pa asë një sent. Kështu që e bërë një organizim mjaftë mirë me gjithë bashkë luftëtore dhe arretëm që qytetin e Gjakovës një performe ta bim në vi. Kështu që për ulemi, për ave për sti, sepse më të vërtet ka qenë njëri I madh. Krenar me babain e tij është etnik Babalia, I cili tha se ndihet mirë kur shok e bashkëluftar nderojnë veprën e të atit. Ka qenë, si që njohim tënë, një njëri që u konë shembol, në bëndë gjithë dhe mundje krenar, kështë adashtë edhe shëqërinë e ti mi falenderu që 9 vite që vijin pa pritesë, për me na ndëru neve dhe me na bo mundi për krenar për vepra që I ka pas. Avdullah Babalija ishte ndër të parët që u bashkan gjithë luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe mori pjesë në shumë fronte. Ai pas luftës u angazhua në shumë projekte që për qëllim kishin ndërtimin e jetës në qytetin e Gjakovës dhe me gjërë. Krahas këtyre ka shërbyer edhe në trupat e mbrojtjes së Kosovës.